Jam duke dalë vazhdimisht banderola dhe gjithashtu pankarta me mesazhe të ndryshme. Shohim që nga momenti në moment protestuesit janë duke ushtuar në pritje të orës 11, atëherë kur kryetari i Partisë Demokratike do të dali nga Selia për të drejtuar tek godina e ministrisë së brendshme. Këto janë të dhënat aktuale, kemi parë gjithashtu edhe mjaft deputet Partisë Demokratike, të cilat janë pra mes protestuesve. Pam në pamje, momentalisht, presim informacionin sa i përket pamje edhe këngëtarin Arkimed Lusha, i njohur si Stresi, që ishte në oborrin e Selisë së Partisë Demokratike. Dy komente lidhe me protestën e opozitës. Stres, më falni. Më falni, mundet një afronocim për Report Televizion? Pse keni ardhur në protest sot? Në fakt kemi parë që kjo është protesta e dytë që ju jeni pranishëm. Jo, unë jam që ka vitin 95 në protest të Partisë Demokratike. Jam rritë dhe jemi këtu për një kaos tonën, që gjithë shqiptarët e dinë. Mendoj, besoj dhe shpresoj dhe Zoti është me ne që do të poshtim këta komunistët. Cili është ai mesazh që ti do të përcjellësh përmes pranisë tënde pikërisht në protestën e opozitës? Protestohet kundër Fatmir Xhafait dhe elementëve të krimit drogës. Sot protestohet jo vetëm për Fatmir Xhafain, një ndër kontrabandistëve ndaj Shqipërisë, protestohet kundër Edi Ramës, kundër Fatmir Xhafës, të gjithë sistemit korruptiv dhe komunist, fashist, enverist, që janë njerëz më të poshtër sot për sot. Me sa mbështetës keni ardhur me vete? Unë me 100 çunat mi. 100 çunat. Po. Andi, ke një pyetje për këngëtarin nga studio? Jo, e qartë. Faleminderit, faleminderit. E kuptoj. Ishte edhe prononcimi i këngëtarit, i cili